Përshëndetje miqtë të mi, mirë se vini në emisionin me Buqen. Si çdo herë në emisionin tim, kemi tema të ndryshme që mund të diskutojmë. Sot kam kënaqësinë të kem një musafir nga Kosova, zotri Tahir Ahmeti, që është njohës i çështjeve të emergjencave civile dhe drejtor ekzekutiv i qendrës kërkimore për politika të sigurisë, që në anglisht është SPRC, a e thash me korekte. Po. Zoti Tahir, faleminderit shumë që keni gjetë kohën, më ardhë në studio dhe të bisedojmë për një, për disa gjëra shumë të bukura që ju e keni si profesion. Është kënaqësi, faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësi të marr pjesë në emisionin juaj. Do të anisi, do më thonë, për miqtë e mitë ju të regoj se kove të fundit në Kosovë ju mireni me qështje emergjencave civile si emergjenca e, do më thonë, zjarit, vërshimeve, tërmeteve e faktikësive natyrore, gjithashtu. Të regoni pagës për punën tuaj. Po si që të këtë, unë mirëm e këtë qështje dhe tani është mëse aktuale që kove të fundit. Do më thonë, para disa kohë është patëm disa vërshime në mbarë Kosovën, për dhe në Shqipëri gjithashtu. Kur jemi të vërshime, dhe atër du të cekur se këto vërshime të fi në kategorinë e fatkesive në natyrore, dhe si të tila, ato nuk mund të parandalohen, mirë po institucionet gjithmonë duhet të jenë vigilente dhe të nëmarin masat e dura, në mënyrë që kur të ndodhen ato të paksohen dëmët, apo dhe që është më e keqja të mos të ndodhen ndonjë dëm i popullatës, sepse siguria qytetarëve është dhe gjithmonë duhet të jetë primare. Jemi dëshmitarë që ditëve të fundit kemi pasur disa vërshime mjaftë mëdhaja në pjesën perëndimore të Kosovës, si dhe në pjesën qendrore, pra kryesisht në qytetin e Skënderajit, ku ka pasur dëme shumë të mëdha kanë shkaktuar këto vërshime, mirë po edhe është rrezikuar jeta e qytetarëve të Kosovës. Sipas disa vlerësimeve, dëmet që janë bërë vetëm në komunën e Skënderajit sillen rreth 10 milion euro. Pra, këto janë pasojat që këto vërshime dhe gjitha fatkeqësitë natyrore mund të shkaktojnë. Ato janë të paparashikueshme, godasin dhe shkaktojnë dëmë të konsiderueshme, pra si në ekonomi familjare, si në ekonomi bujqësore, si në për çka është më e keqja, ato dhe mund të rrezikojnë jetën e njerëzve apo qytetarëve. Zoti Tahir, po pse ndodhin këto tani, se viteve të fundit, domethënë koha ka ndru, koha natyra ka ndru, pse po ndodhin pikrisht në këto pjesë të Kosovës, po flasim për Kosovën, masi ju jeni aty, Klina, dy vite me radhë, këto i thamë, domethënë mediat kanë shkrujt, por gjithashtu dhe miqtë tanë cilët kanë humbur në mënyrë materiale shumë, po edhe në shta edhe humbje të fëmijëve, po të familjarve. Po, fatkeqësitë natyrore ndodhin kudo në botë, nëse se kam ato nuk mund të ndalen, mund të parandalohen, por e jone është që gjithmonë të jemi të përgatitur. Ndërsa arsye pse po ndodhin, domthonë zakonisht kur jemi të vërshime të cilat hynë në kategorinë e fatkeqësive natyrore, atë vërshime ndodhin më së shumti ajo dihet që ndodhin në kohën e të rreshura më të mëdha, pra kur të kemi të rreshura më të mëdha. Për shkak të lëmend dalin nga shtrati dhe vëshojnë, kjo është për vendet rurale, si dhe për rrockat të ndryshme që kalojnë në përfshat, ndërsa në për vendet urbane është për shkak të infrastrukturës së dobët nëntoksore, domthon rrjetit të ujësillse dhe kanalizimit. Kur jemi të vëshimet në vendet rurale, atëherë duhet se kurse lument si në Kosovë, por mendoj edhe në disa pjesë të Shqipërisë janë degraduar shumë kohëve të fundit për shkak të nxjerrjes së zhavorit në mënyrë të pakontrolluar, dhe në këtë rast është prishur, domthon janë prishur shtretit të lumenëve. Dhe për këtë arsye, nëse kemi të rresha më të dendura, atëherë ato nuk mund të përballojnë dhe uji del nga shtrati dhe vërshon. Gjithashtu edhe kemi vende ku ka rrocka të ndryshme, të cilat mund të vërshojnë, kjo edhe për shkak të hudhjes së mbeturinave nëpër këto rrocka dhe në element, pra hudhjes së pakontrolluar të qytetarëve, andaj duhet që edhe qytetarët tek ne si në Kosovë, ta kenë kujdesin, po. Të vendisohen në mënyrë që mos të hudhin mbeturina në rrocka dhe në mes, se pastaj ato vërshojnë dhe shkaktojnë dëmë vetë atyre qytetarëve. Pa duhet më shumë të jenë të vendisuar, ndërsa institucionet, qoftë në Kosovë, qoftë edhe në Shqipëri ku ka aksi probleme, duhet që më shumë të investojnë, pra të ketë më shumë investime, qoftë në përmirësimin e lumenëve, rregullimin e shtretëve të lumenëve, në pastrimin e tyre, por kjo duhet të jetë një punë afatgjate, pra mos të ndalet, të vazhdohet në kontinuitet të kemi kësi punë, lyp pak mjetë dhe
punë më të madhe, afatgjatë të mirë, po është në dobisit të qytetarëve, ashtu edhe të vetë shtetit, se pastaj po shihet që po kemi probleme. Pra duhet që të jetë një farë koordinimi të themi ashtu në mes të institucionëve, cilët duhet të kryjnë punën e tyre, si ato qendrore, ashtu edhe ato lokale në vend, por edhe qytetarëve që të vetëdijsohen dhe sensibilizohen që në mënyrë që mos të hudhen, si se cekëm, mbeturina në për lumen. Kjo është për infrastrukturën, apo për vendet rurale, pra ku kemi, kalojnë lumen, të dhe provockat, dhe sasaj për këtë vëshime në vendet urbane, pra në për qytetet e ndryshme, kjo kryesisht, po nuk mund të thamë gjithë, po kryesisht ndodhë për shkak të infrastrukturës e dobë nëntoksore, pra rjetit të ujësilës dhe kanalizimit. Në shumë vende në Kosovë, është shtuar populata, në qytete është shtuar në masë të madhe populata, ndërsa rritjet e kanalizimit dhe ujësisit dhe kjo infrastruktura në toksore kam bete njëjtë. Andaj, nëse kemi të reshura më të dendurë, ato nuk mund të përbalojnë gjithë të sasit të madhe të ujtë dhe ka shumë vendet që e bëhet dhe kemi vëshime apo përmbytje. Të këthemi të zjari, se sa është i, të themi, praneshëm, nështë është fjalë korekte, sa ndodhin zjarë në Kosovë që ju duheni të intervenoni? Edhe pse ndodhin? Po, fillimisht të lidhen pak me këtë aspekt të fatkecit natyrore i përmendën cilat janë. Kosova rrezikohet nga, mësë shumë të rrezikohet nga tri lloj fatkeci, pra po. Nga vërshimet, tërmetet dhe zjarët pyjore. Këto janë pyjore, po. Zjarët pyjore, pra po. Në pyjë. Nuk duhet të nashkaluar dhe zjarët në vendbanime, mi po fatkeci që ndodhe më shumë dhe që janë më që nuk mund t'i kontrollojmë janë këto. Ndërsa nuk duhet të lënë anash, sepse ndodhen edhe fatkeci tjera, si përshërën erërat e forta, po, kemi pasur në Prishtinë, kemi pasur në humbit në jetës e një qytetari nga erërat e forta, pastaj orteqet e borëve në për vendet ku ka borëve në për vendet malore, domthonë gjitha këto hyn në kategorinë e fatkeqësive natyrore. Ose harrova dhe borën orteqet, po, këto që janë borët, diçka ndodhin po. Edhe në këtë aspekt kemi pasur edhe humbit të jetës së njerëzve në disa raste, na kujtohet një komë të gjatë në Restelit, në brotë të Restelisës, në familje që ka humbur jetën, pastaj edhe një person në Brezovis, një qytetar i cili ka qenë në skemë edhe ai ka humbur jetën. Pra domthonë këto janë disa nga fatkeqësitë natyrore që ndodhin në Kosovë, që janë më të shpeshta domthonë që mund të ndodhin, që priten. Kur e dim për këto, atëherë institucionet gjithmonë sipas tyre vlerësimeve duhet që të jenë më të përgatitura kur kemi të bëjmë me këto fatkeqësi, domthonë që të kenë plane emergjente në mënyrë që kur të ndodhin, atëherë të jenë më të dinë si të veprojnë në këto raste. Kur jemi të zjarret pyjore, duhet se kurs si në pjesën e Kosovës, po edhe pjesa e Shqipërisë gjatë sezonës së verës apo gjatë nxehtit e kemi shumë zjarre. Do përveç që shkaktohen dëmë të konsiderueshme në përpyje, ato shpeshherë dinë dhe të rrezikojnë jetën e qytetarëve për shkak se zjarret pastaj afrohen nga vendbanimet, nga shtëpitë dhe mund të rrezikojnë jetën e qytetarëve. Pra edhe në këtë rast duhet koordinim më i mirë institucioneve, si qendrore ashtu dhe lokale, por edhe i qytetarëve, sepse në të shumtën e rasteve zjarret shkaktohen nga vetë dora e njerëzit. Pra, qoftë qëllimshme apo paqëllimshme, ato shkaktohen nga vetë njerëzit, të cilët mund rastësisht që të ndjesin një zjarr apo dhe pastaj të përhapet në mënyrë të pakontrolluar, sepse një herë pak më fort e përhap zjarrin dhe kështu kemi përveç humbjeve të mëdha të pyjeve, kemi edhe degradim të oksigjenit dhe të gjitha atyre, por çka është e cekë, çka është më e rëndësishme, rrezikohet edhe vetë jeta e qytetarëve të Kosovës. Pra duhet sensibilizim më shumë i qytetarëve në mënyrë që mos të ndodhin këto se bashkë, atëherë vetë po dëmtohen vetë ata qytetarë. Po. Unë, zoti Tahir, isha vitin e kaluar, ishte një zjarr te kufiri i Shqipëri-Kosovë, që vërtet ai u nal, se arritën domethënë institucionet edhe emergjenca me nal zjarrin, po ai tymi ka qenë aq i keq. Për mëse 3 ditë që kom kalu në për atë zonë, të ka zonë frymën. Dhe më thonë, nuk është vetëm që e ka ndiku vetëm pjesën e malit, po aja ka kalu në për një për hapsin, ko gjatë madhe për shumë ditë. Po, ashtu se të theka, ato për vetë që i bojnë këto, është edhe ato efekti... Ato s'ki qysh me hjeka, jo. Efekti tjetë, është parandalimi zjarë, nëse s'ka zjarë, atë nuk të të ketë asë tëmë, pra... Në pas të qka speciale, ashtu që e frynë në dikun tjetër. Nuk existojnë ato mundësi mirë, po kërë përmend të kufiri, atër zjarët pjohër ndodhin zakonisht në ato vende
që janë më të thella propriore dhe është shumë probleme edhe për qasje në ato vende, pra për të fikur zjarën nga institucionit, pra në këtë rast nga zjarë fikse, sepse është pa mundshme në disa vende të shkohet, andaj duhen mjetë dhe pajisje më të sofistikuara për këtë punë, në raste më të vështira duhet mund të intervenohet edhe me helikopter, pra po. Për shurënzarët, e në këtë rast ka Kosova si shtetë akoma nuk ka një helikopter që do të përdorte qoftë për rastet e emergjencave, qoftë për nevojat e policisë apo ushtrisë apo edhe vetë protokollit të shtetit. Pra duhet institucionet duhet që me kohë të intervenojnë të investojnë më shumë në këtë aspekt, qoftë me mjete, qoftë me pajisje në mënyrë që atëherë kur të kemi kësi raste zjarfiksit apo institucionet të tjera emergjente të kenë punën më të lehtë se që të intervenojnë dhe të dalin në ndihmë qytetarëve dhe të ndalin ato zjarre. Do më dhëmë pytja tjetër që është ka të bëj me ne në Britani, nështë se edhe ju keni këtu familjar shumë shpeshe dhe vini, nështë e keni pa. Momentin që është një kohë e keqe, po flasim për borën, zakonisht i kemi institucionet ose lajmërim nga meteorologët që se cili që ka me ulltu në për rrugmë të gjata në autostrad, duhet i kemë pajisjet emergjente në veturat e tyne. Po, a ndodhë kjo edhe në Kosovë e Shqipëri? Sigurisht, me kompetencë më të flasë për Kosovën, se po. Që di që ndodhë të këne Institutu Hidrometeorologjik i Kosovës e institucion zyrtar, është obliguar edhe ligjeresht që të bëjë njoftimet e duhura sahar që ka ndryshime klimatike apo që rrezikohet në një fatkeqësi që ata e dinë. Çka duhesh me pas në veturë që është taj shvëton një, po flasim për një qytetar nëse do në me dinë. Na po flasim për aspektin pak më të zhënë, dhe mund, pas taj mund të edhe të fokusohme të ato pjesë, pra Institutu Hidrometeorologjik si institucion ligjeresht obligativ, edhe shpeshherë, do mund gjithherë e bën lajmërimin e duhur se mund të kemi për shembull sasi të rreshtëve, në këtë rast mund të kemi vërshime, apo e bën edhe lajmërimin nëse ka ajra të forta, sepse duhet të njoftohen institucionet edhe qytetarët në mënyrë që ata të dinë të mbrohen, të dinë të ruhen qoftë për këto, por edhe siç e përcaktoi edhe në makinë të mos dalin pa nevojë, por edhe nëse dalin ose nëse janë, duhet të pasur pajisjet që dihet, ato pajisjet e dimrit me vete në mënyrë që nëse hasin dikon në këto vështirësi atëherë të kalojnë sa më lehtë. Mirë po, Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës ligjeresht është i obliguar të lajmërojë për gjitha këto ndryshime, ndërsa pastaj institucionet tjera, qoftë këtë rast Agjencioni për Menaxhimin e Emergjencave apo edhe komunat e nivelit lokal duhet të ndërmarrin masat e tjera në mënyrë që të informohen qytetarët për rreziqet e mundshme që mund të shkaktohen nga këto fatkeqësi, qoftë nga vërshimet, qoftë nga errat e ndryshme, qoftë nga ndonjë fatkeqësi tjetër natyrore. Si është momentalisht, domethënë gjendja e vërshimeve, sa ditë po ndodhin këto, sa është zgjatja e pastrimit të gjitha tyne dëmeve që janë bërë? Po domet janë të konsiderueshme në komunën e Skënderajit të cekëm më herët. Po. Është një mobilizim në barë Kosovës në mënyrë që të dilet në ndihmë, mendoj që duhet bëhet edhe më shumë në mënyrë që qytetarët e prekur të bëhet ai faza e fundit që është faza e rrimë këmbjes, domthonë ato ndodhin. Po. Është faza e planifikimit, është pastaj faza e intervenimit që të dilet në ndihmë që të qytetarët të evakuohen prej zonave të ku janë të rrezikuar dhe pastaj është faza e rimëkëmbjes në mënyrë që ata të kenë një strehë që sigurohet për fjetje dhe për ushqim, ndërsa pastaj duhet që të intervenohet dhe të investohet më shumë në mënyrë që ata të kenë në vendbanim. Këto institucionet duhet që gjithmonë duhet që të dalin në ndihmë këtyre qytetarëve, ndërsa sa i përket asaj që ju e thënë, përveç vëshimeve tek ne kemi si reagues të parë në fatkeqësi natyrore, janë zjarfikset e Kosovës, policia e Kosovës dhe emergjencat mjekësore. Në mund këta janë reagues të parë në ndonje qoftë në fatkeqësi natyrore, qoftë vëshime, qoftë nëse kemi zjarët ndryshme, qoftë nëse kemi qëfar do fatkeqësi tjetër, këta janë reagues të parë cilët reagojnë me njëherë në këto fatkeqësi. Ndërsa, nëse nuk mund të intervenojnë ose nuk mund të kryen punën sepse ka dalë jashtë kontrollit ose është më e madhe, atëherë këta mund të bëjnë kërkesë edhe te reagues të dytë, që në këtë rast është Forca e Sigurisë së Kosovës apo Ushtria e Kosovës, të cilët kanë
mjetet dhe pajisjet që mund t'ju dalin në ndihmë, qoftë komunave lokale apo edhe me kërkesë të institucioneve qendrore. Fatmirësisht ne është edhe forca Kforit, e cilët janë reaguar të tretë dhe institucionet munden që edhe prej tyre të kërkojnë ndihmë në rast se kemi ndonjë fatkeqësi më të madhe natyrore. Faleminderit shumë për këtë informatë, është kënaqësi, ndoshta për neve që kemi dalë shumë herët nga Kosova të shohim një institucion ose një drejtim për ata që se çka të bëjnë gjatë procesit ose si shkon ky proces i fatkeqësive emergjencave natyrore. Procesi është ky, kështu duhet të shkojë në farë mënyrë, mirë, po kur jemi te aspekti i burimeve njerëzore apo resurseve humane, atëherë ka vend për përmirësime, sepse në Kosovë, për shembull, mosha mesatare zjarfikës dhe të lokalit të Kosovës është dikon rreth 48 vjet, që është moshë mjaftë e shtyrë, andaj duhet të në këtë aspekt të përmirësohen, duhet të përmirësohen mjetet dhe pajisjet, të investohet më shumë në këtë aspekt, sepse janë të stërvitruara, ka vende apo ka stacionit të zjarfikës apo këto institucion që akoma ka këto kamionet të zjarfikës, cilët janë donacion, pra janë të stërvjetruar dhe mjetet dhe pajisje kanë, edhe pse është bërë një lloj investimi, dihet që kushtojnë, dihet që është investim që kushton, mirë po, gjithmonë kjo është në mirë të qytetarëve, sepse pastaj ajo kthehet në dobi të qytetarëve, sepse edhe këto njësi kur të ndërmenojnë, e bojnë punën në tyre më mirë dhe siguria qytetarëve është më e madhe. Gjithsesi, zoti Tahir, se kure shohim, unë po flasë për qytetet ma urbane, si janë si Prishtina, Peja, këto ma të mdhaja, atë shumë ka njerëz, atë shumë ka ndërtimet mdhaja, infrastruktura është me të vërtetë ngarkume, edhe nëse e mendon shumë herë që nuk e kja sigurin, ndoshta prej tërmetit, zjarit, hajtë vërshimet jënë pa, ma të pakta në këto vende, kishte qenë mirë ndoshta që ata të vedisohen, derisa e din që jetë aty do të qetë në rezik. Po duhet të vedisohen ato, po dhe institucionet pra, të Kosovës duhet të vedisohen në mënyrë që jo vetëm kur ndodhë në një rast, ta zjarfikësit apo intervenusit që të cekëm të quen herën. Këta duhet që të, në këtë aspekt duhet që më shumë të japet hapësirë, duhet më shumë të investohet në ta, se është në dobit të qytetarëve, se të cika. Pra duhet që jo vetëm kur... Se dhe ta jo në institucionet, jo në pjesën qytetarën. Naturisht, qytetarët paguajnë taksa për... paguajnë taksat e tyre. Mirë po, e thashë në një, për cikë dhe njënë, se tek ne, zakonisht, kur kemi ndonjë intervenim dhe kur kemi zjarfikësit që unë heron, pastaj kalën një kohë dhe vazhdojnë trendi njëjtë, pra duhet që më shumë të investohet qoftë në burime njerëzore, pra në resurse humane, po qoftë edhe në mjetë dhe pajisje për ta, qoftë edhe në përmirësimin e kushteve të tyre. Absolut. Ato dhe që nuk i kanë, nuk i kanë as të mira. Sigurisht që vjen edhe siguria e atyne që na japin në emergjencë në pikë të parë. Sigurisht. Është interesant të di se a ka qenë kjo diçka një, të më ndash është pyetje ma personale, a ka qenë një profesion që ti e ke ndru me bo, apo ka ardhë në procesin e punës, dhe mos gjatë studimeve, e ki pasi është diçka që ti po t'intereson? Po ndashta jo bashkë adekuate, por sepse fillimisht në kam përfunduar shkollën e mesme të mjekësisë në Prishtinë, në vitet e 90-ta. Që po u lidh ka me profesion. Gjithë deri diku, pastaj kam vazhduar në Fakultetin e Kulturës Fizike dhe Sportit. Kam kryer Fakultetin e Kulturës në Prishtinë gjithashtu. Që prapë lidhet. Dhe kam magjistruar në menaxhimin e emergjencave civile. Pra, kjo ka ardhur pastaj në fund, punoj në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Lima Kosova International Airport, Ademi Ashari, si punë primare. Ndërsa nuk është që prej fillimit është kjo punë, në kam qenë përpara si sportist, edhe pse në ato kushte që kam qenë, futbollist në Kosovë, mirë po për shkak të kushteve dhe rrethanave është një punë që shpesh edhe të ndryshohet profesioni për shkak të gjendjes që ka qenë, e dim shumë mirë në Kosovë. A gjeni tash kohë të luni futboll, është një pasion? Sigurisht, është pasion, është diçka që nuk harrohet, edhe shumë shpesh edhe me miq, me shok, bëjmë këtë rekreativitet. Ju jeni gjithashtu drejtor ekzekutiv i Qendrës Kimore për politikat e sigurisë. Më tregon se çka kjo është NGO, po? Kjo është Çka është aty puna e
e kësaj organizate? Po kjo më është kryesisht me projekte të sigurisë, pra përveç projekteve të emergjencave, bëjmë kanë ndonjëherë kur kemi ndonjë projekt bëjmë vlerësimin e sigurisë nga zjarrët nëpër disa spitale, por edhe kemi edhe projekte të tjera të sigurisë që nuk lidhen me emergjencat, por që lidhen me pjesë tjera të sigurisë në Kosovë. Kur gjë tjetër më shumë përveçm se emergjencës të këtij lloji që keni ju? Jo, këtë e thash, përveç emergjencës edhe me politika të tjera të sigurisë që hin shumë sfera pastaj në gatrimet. Jo, kjo është NGO-ja më shumë erë me projekte të cilat mund të bëjnë vlerësime të ndryshme, mund të bëjnë avokim të ndryshëm, mund të bëjnë konferenca të ndryshme që ndihmojnë politikat e sigurisë të kenë një zhvillim më të madh dhe më të avancuar në Kosovë. Po ja afrohemi minutave të fundit, desha vetëm edhe të pyes se cilat janë projektet e ardhshme të juaja në profesion, po gjithashtu edhe në organizatën jo qeveritare? Po ne gjithmonë mendojmë organizatat jo qeveritare nuk janë që marrin vendime. Ne gjithmonë rrim me kritika, për shkak se nëse kritikojnë, atëherë është më mirë sepse mund të shtysh një institucion që të bëjë përmirësime. E jo në është gjithmonë që në vazhdimisht të merë me kësisë. Konstruktive që ata ti marim për asysh kërkesat e juaja. Nuk është vetë të kritikosh, po duhet të ketë edhe një arsye të kritikosh në mënyrë se pastaj të përmirësohet ajo. Gjithmonë pe gabimeve ka edhe përmirësime, po duhet që gjithmonë institucionet të marrin për bazë nga njerë edhe vlerësimet edhe angazhimet edhe opinionet edhe të organizatave qytetarë dhe qytetarëve qytetarë të cilët janë konstruktive, pra siç e thatë ju, në mënyrë që gjitha këto të përmirësohen dhe edhe ne të arrijmë një nivel më të lartë edhe në këtë aspekt, pra edhe në aspektin e sigurisë. Cili do të kishte qenë mesazhi yt për shqiptarët në Britani? Po, për shqiptarët në Britani të punojnë më shumë për fëmijët e tyre të shkollohen sa më shumë. Është knasi shumë e madhe, kur shef mi shqiptar në për nivele shumë të larta, ku ke të akimi dikon dhe të lemru, si është shqiptar të mund ka arrit një shkallë shumë të lartë në universitetet mjaft të famshme që të kryen këto studime dhe në vërtet ndihem shumë i privilegjuar, shumë i knasht kur ka asi, kur e din që është shqiptar dhe ka arrit në atë nivel, pra në mënyrë, pastaj përmes tyre, edhe gjithë bota në një edhe neve, edhe Kosovën, edhe Shqiptarën për gjithësi, si në Kosovë, si Shqipni, si njerës si që kryim, që jemi të aftë të mundë, jo veç punë, për edhe të studiojmë edhe të jemi, të kemi kuadra mjaft të mira. Të faleminderit shumë, Taher, të uroj shëndet të mirë, gjithashtu na i bënd fala Kosovës e Shqipërisë në vizitat e tua, edhe suksese në punën tuaj. Faleminderit për ju, shumë knasi gjithmonë që të jem në Londër këtu, edhe kam edhe një pjesë të familjes, po kam edhe shumë miq dhe gjithmonë sa jem në Londër këtu është knasi. Faleminderit. Miq të mi, ju faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Miropafshim në emisionin e radhës. See.